absurditeti i gjithë këtij vendimi të ZRE-s në fakt është edhe më i madh kur kemi parasysh që çmimi i rrymës në prodhim nuk është rrit. Do të thotë si mund të arsytohet rritja e çmimit me avarinë në Kosovën e Nord përderisa çmimi i rrymës në prodhim nuk është rrit. Dhe është rrit vetëm në shitje. Avaria nuk ka ndodhur në Kec, ka ndodhur në Kosovën e Nord. Prandaj kjo tregon edhe një herë që kjo plaçkitje e qytetarëve është bërë përmes një mafie energjetike dhe krimit të organizuar që rënjet i ka pikrisht në qeverinë e Republikës së Kosovës dhe në borde të cilat zgjedhen nga majoranca dhe pastaj për mos ta thënë këtë në poltorën e kuvendit të Kosovës, opozitës i ndalet dhe i mohohet e drejta e fjalës. Ne do të riprocedojmë kërkesat origjinale të 33.000 qytetarëve të Republikës së Kosovës, do t'i riprocedojmë deri në arritjen e rezultateve, deri në kuptimin e demokracisë të kësaj klase politike cila e ka zaptuar shtetin.